ti je musliman. Ti s'ke vak me unë ko me njerëzit që kanë thonë njeriu është prej majmunit, jo për me vërtetu se është prej majmunit, por për me shregullu besimin e vërtet. Ki ishte qëllimi, edhe sot është ato që ka mësojnë atë, prej më të mëllajve të majmunxhive një e taku me një tribun, edhe ra fjala kështu. Prej dheut, prej majmunit, prej dheut, prej majmunit, prej dheut, prej majmunit. Ran ti fjanu njërën për se ke njënja ishte shumë i shkurt, majmunu prej kuj, majmuni prej kuj, ajo ishte i shkurt shumë. Inderuar, thashon babën e kam njeri, edhe aje ka pas babën njeri. Edhe baba i gjishi jeme ka pas babën njeri. Ti e ke pas babën njeri, a këthajmë të mas pra. Unë ka baba jem ka baba i vete të mas të rinë fund. Këthajmë, unë shka dalë më në fund a gjë, dalë edem. E ti shka delë më në fund me në këti të mas, shka ki me thonë? Ska më si, du shme thonë majmun, pra, a ke dëshirë me të ndohë kjo, jo, se po i mësën qertë atë e që s'ke dëshirë me qenë. Që jeri prej majmun. Po t'ja asën gjete një më të pukura, po ka pas më të pukur, asën gjete po për i në gjanë. Po i në gjanë ka qava, po i në gjanë ka ftira, po i në gjanë ka koma, po i në gjanë ka veprimi, po i në gjanë ka inteligenca. Po unë di gjarë për më inteligencë se majmuni shkenca ka vërtetu. Ka gjarë për më inteligencë se majmuni shumë. Po unë azat e qapës, gjirafën e di njerëzit, s'ka njeri shka se di gjirafën, e qka ka qapën 8 metre. Unë azat e qapës i ka për ka numëri, par me i riqin. Unë azat e qapës i riqin, janë me numër të barabarta me unë azat e qapës gjirafës. Pra po thojmë, i riqin e ka prej ardhe prej gjirafës. Ose, gjirafa e ka prej ardhe prej i riqin. Qo se kur?